Peshkimi është një ndër profesionet më të vështira, por akoma më i vështirë bëhet ai në kushtet kur nafta është e shtrenjt, anijet janë të amortizuara dhe kur rezervat peshkuese në Adriatik dhe Jon po shkojnë drejt shtërimit. Për fat të keq, të gjithë këto faktor ndikojnë në zvoglimin e të ardhurave nga sektori i peshkimit. Në mënyrë që një gjuetinë në det të jetë të paktën e barabartë me shpenzimet e naftës së konsumuar, ajo duhet të zgjasë të paktën 30 orë. Peshkatarët dursak në stinën e dimrit i kanë më të rralla lundrimet se sa në verë, për vetë faktin se në këtë periudhë deti është i vështirë dhe shpeshherë i paparashikueshëm. Sipas peshkatarëve, janë disa llojet e peshqve të cilat muaj pas muaj bien më rrallë në rrjeta, treguesi drejt për drejt ky i shtërimit të rezervave peshkuese. A janë të pasura me peshqë ujërat e dursit? Shumë pak. Shumë pak se i ka ftuar dinamiti. Dinamiti e shkatërroi fare peshkun, nuk ka prodhim fare. Janë rralluar rezervat peshkuese? Po, shumë. Cilat janë nga këndvështrimi juaj ato peshqë që janë rralluar më shumë? Po, të ka përte kakalesi butë, lebreku, dentali, korbi, lojbi, të s'njim për parë, mu, ka 20 vjetë që s'njim për parë. Po, peshkarecët e huaja, gjuajnë apërcit e brigjive shqiptare? Gjuajnë din, ja, apërcit po 500.000 lebreku gjuajnë, sa e që është në vijek kopitare, ma mrena nuk gjuajnë dotë. Sa e vështirë është dhe çfarë përgjithsisht ka kur nisteni për lundrim? Me gjithë përgjithsitë, lart qoft, mutata nije, se nije është e amortizuar. Anis më heqi një derrasë, më shkoi fund fare. Edhe koha keqe, me rrëshkim më dalin det. Ka shumë përgjithsi deti. E keni parë shërbimin sinoptik si do të jetë moti këto? Po, sot dhe nesër kohë pritet kohë mirë. Po pas nesër prish prapë. Sa do të zgjasë gjuetia? 30 orë. Është e lodhshme, besoj. E lodhshme që nuk po pakimo, aq punë vështirë është. Sa vjet jeni në ekipazh? 3 vjet. Gjuetit mbar. E vëllai mirë bafshë. Shtërimi i rezervave peshkuese nuk është vetëm një problem shqiptar, por global. Për fat të keq, në ujërat tona, veç ndryshimeve klimatike globale, të cilave ne nuk mund të shmangemi, është gjuajtur edhe me dinamit, duke u dëmtuar rënd, razati, dhe si rrjedhoi zinxhiri biologjik i riprodhimit.